është një gjallë shumë e interesante, sepse Turqia të shef si terrorist, por atë të varroset në Turqi, me thanë të drejten, është e pa mundur, por sepse Amerika këtë nuk ja ujeb, dhe më thanë tani për tani, por ajo që mund të shihet në ditët në vijim, dhe më thanë, po, nëse Amerika kërkon, dhe më thanë, Amerika e banë punë pazar leku, si punë Jahja Afshinit, që vdish në gazë, dhe më thanë, trupin e tina, edhe për një rikoperim marrëdhënieve me të sinqerta mes dy shteteve dhe mund të dërgohet Turqisë në fund fundit Kosovën dhe tjetër. E kuptoj, por tani çfarë ndodh me Efeton? Duke ndalur këtu Stokholm. Okej, vdiq Gyleni, por a vdiq dhe Efeto, si mendon ti? Do dua një analizë tënde ose pak nga ajo çfarë thuhet në media turke e ardhmë e kësaj organizate. Po, mendimi im është kështu që organizatat e tjera me të vërtetë që kanë janë korporata shumë të mëdha globale me një të ardhurat për jo miliona miliarda euro që nga arsimi spitale, domethënë shëndetësia, edhe shumë sektorë të tjerë që kanë lidhje direkt me jetën e njeriu, domethënë në kontinente të ndryshme, në shtete të ndryshme dhe këto nuk janë shumë e lehtë që të eliminohen, por kur vdes kemi për shembull shumë shembuj të tjerë, sidomos në botën arabe, në botën indiane dhe në Kinë, domethënë organizatat e tjera kemi pas shembuj gjatë këtij shekullit të fundit dhe këto normalisht që pas vdekjes së liderit ose pas atentateve të liderit të tyre, ato ndahen në 2-3 pjesë, domethënë ndahet ajo kama financave, kama shëndetësis, kama e bizneseve, e bankave, të gjitha ndahen ka një e tjetëri dhe mund të kenë një jetë 5-10 vjeqare, pastaj pëtuas eliminohen, por ka një para të pa logoritur dhe normalisht do kodë, më thënë, është një dekadë ose më shumë për të për të kaluar dore nga tjetër, kurse nëse e shofim më të organizatë e Fethullah Gulenit në Turqi, vetë perceptimet e tyre, vetë ku ka qenë fokusi i tyre, ka qenë tek feja, gjoja duke përdor feja, vazhdimisht ku jo vetëm Fethullah Gyleni, por edhe shumë të tjerë sot në Turqi kemi organizata si puna Fethullah Gylenit, që përdorin fejnë, më thënë përdorin popullin, nga në arsimet, edhe të gjitha, të nëse shofim në grumull, dhe më thënë, unë mendoj që organizata Fethullah Gyleni dhe të ndatë në 2-3 pjesëve tani, vetë, dhe më thënë, në originin e tyne naturale, ama nëse kjo Amerika i tuhet kjo organizat e tjilë që ta mbaj që që ka mbaj të gati 2-3 dekada për 2-3 dekada Fethullah Gyleni në Amerikë pa e lanë të shkoj pa e lanë të shkoj jashtë Amerikët ku e kështë spitalet më të mira në botë në Turqi, në Balkan, në Europë të vetat dhe është atje për të vizituar në Amerikë nëse qafim në këtë aspekt besoj që Amerika dhe të bëj një marveshje me Erdoganit të një pas zjedheve si damasja ta shë edhe lideri i Fetos, Fethullah Gyleni vdiq dhe ajde të bëjmë i marveshje dhe mund t'i ashrujnë ata, por në Europë edhe ka me forte Fetos në Europë, organizatës që Gylenit në Europë është Gjermania, po ashtu edhe Gjermania më varë si të ta shofin këtë qeshtje, por abë të ta përdojnë për Turqisë, përdojnë për pazarliqës, sepse këta janë një gjë shumë e vlefshme në pazar lek, dhe më thanë, mes dy shteteve, ti mjep këtë, më po t'ja patë, unë t'ja këtë, ti mjep atë, dhe për këto, dhe të shofim, por unë vetë si Sokol, besoj që për shumë shpejt, për një dekada, më për përdo ndoshtë pak më shumë, nuk do të flitit ma në botë për një levizje gylenisi, që i thotë ajo, sepse rraja ku ka në Turqi, me eliminimi sajtë, gjitha miliona, miliarda dolar, kapital të tyre, të firmave të tyre, të biznesve shumë të tyre, tashme u bon 70 vjetë që kanë kaluar totalisht në dorën e shtetit dhe vetë dhe vdekja e liderit Gylen, zbesoj që mund të ketë një rekëmbje të tjilë, por normalisht 3-4 vete që janë rreth liderit ku unë i kam një vetë në jetë, dhe më thanë me të, kam pje dhe qaj që i thënë turqit me të, ato normalisht janë të fortë. Kjo të bën gyleniste? Të bën gyleniste po jo? Që ke pirë qaj me ata? Jo, së të banë gyleniste, thimi sepse të jesh, dhe më thamë, i ka kushtet me qaj gyleniste, të të me qaj në kupor. Në Turqi normalisht nuk besoj që mund ketë njëri në Turqi që se ka pi qaj, thë në Turqi, dhe më thamë, nuk ka pi kafe me të në rëthanat e ndryshme, dhe më thamë, qoftë në biznes, qoftë në akademi, qoftë dikur, sepse ka qenë shumë të fort në gjdo aspekt të jetës Turqi, dhe më thamë, policinë, shtëri, në akademi,
edhe media ku ke shku me ta normalisht, edhe plus kam qenë gazetar dhe shumë intervista kam dhënë edhe në televizionin në gazetat e tyre në atë kohë kur ata ishin të mirë okay. tash nuk kam më. Po patjetër. Okej. Okay. Dua ndalem zokolin tjetër zhvillim pasi të takimi mbajtur me urgjent, por edhe në mënyrë hermetike mes kancelarit gjerman Olaf Scholz, i cili u prit gjatë fundjavës në Stamboll nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Bisedimet mes dy liderëve ishin në fokus, kishin fokus Ukrainën, emigracionin dhe situatën në rajon. Presidenti turk Erdogan deklaroi se dyert e Turqisë janë të hapura për refugjatët nga Libani. Të dy krerët diskutuan për shkallëzimin e konfliktit në linjën e mesme dhe bashkëpunimin e industrisë së mbrojtjes duke përfshirë një marrëveshje të mundshme për furnizimin e Turqisë me aeroplanët luftarak Eurofighter Typhoon. Çfarë ishte ky takim, Sokol?